Faleminderit kryetar, i nderuar kryeminister, i nderuar deputet, qytetar të Republikës Kosovës. Dje Kosova nga Brukseli e mori edhe një lajm të keq, atë që ndërlidhet drejt për drejt me liberalizimin e vizave. Si kuvend nuk mund rrim të heshtun dhe nuk mund të mos reflektojmë në një pafësi serioze të qeveris në raport me trajtimin e agendës e integrimit evropian, mirë po edhe të liberalizimit vizave. Vetëm ktheuni mbrapa një 2 muaj dhe lexoni deklaratat prej kryeministrit, zëvendës kryeministrit, ministrave në raport me liberalizimin e vizave. Do të e patënpru aq afër, sa që me të vërtet është duke e vendos këtë qasje kjo pafësi serioze Kosovën në një situatë jashtëzakonisht pafavorshme. Nuk ka asnjë informacion as tash e as më herët se çka është duke ndodhur. Agenda e integrimit evropian, agenda e qeverisë për të fillu procedurën e kandidimit në Unionin Evropian si vend kandidat është çorsokak. Me këtë çështje, me këtë mënyrë të komunikimit dhe me këtë anashkalim që i bëhet kuvendit dhe qytetarëve, realisht është një keqardhje e madhe. Liberalizimi i vizave, gjithë e dimi, është një arritje meritore e gjitha qeverive veç e veç. Të gjitha e kanë dhënë kontributin e vetë. Mirë po, pasia dhe pazotësia për ta trajtuar këtë temë dhe keq informimi qytetarëve me të vërtet është për secilën kritik dhe unë kërkoj nga kryeministri dy çështje të sqaron rreth kësaj teme. E para, çka ka ndodhur dje në raport me liberalizimin e vizave dhe ku jemi? Dhe e dyta, a ka një plan me procedu kërkesën për vend kandidat duke e ditë se Ukraina dhe Moldova e kanë marrë këtë vendim nga Unioni Evropian si vendim politik, jo si vendim teknik, pra përderi sa është diskutu gjithmonë që vendet mund t'jen kandidate, vetëm atëhere kur të përmbushin aspektet teknike, e dim që në, me rastin e Ukrainës dhe me rastin e Moldavis, kriteret nuk kanë qenë teknike, po politike. Dhe në priti është edhe Gjeorgjia. Ta shprikrim njësit i du dy sharime, para, ku jemi sot me liberalizim, dhe ku është agenda evropiane, dhe dyta e ka në plan për me kandidu. Kërkesa jonë si grup parlamentar është me e bo kandidaturën, pra me përgadit dokumentacionin për vend kandidat, dhe atë në këtë vit, në mënyrë që të shohim se cili do të jetë reagimi nga pala tjetër. Faleminderit.